Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi e gjmajin. Allahun e larsuar, lafdrojmë, në shëjmë salavat e salam e pegamberit të ti Muhammedit, sallallahu alaihi wasalam, familjes, shokve dhe të gjithë besimtarve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe udhëzohen me uzimin e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndërruar vëzër, vazhdojmë me orën e radhës në lidhje me fikun e agjerimit, kemi arritur të çështjet do të mundohemi në këtë orë pak ti përmendim disa çështje me një fjalë shumë çështje të përmbledhura jo në formë të detajzuara për arsye se kemi edhe pak orë për të për të arritur me përmbyll të gjitha dispozitat e agjërimit brenda këtyre orëve që i kemi para pa. Pra në këtë orë do të flasim rreth syfyrit iftarit, me kruhet agjerimit, qëfar i lejohet agjeruhësit, qëfar nuk i lejohet, e, pasaj do të flasim pak edhe për kazan edhe kefaretin. Shkojmë të thotë të spjegojmë qështjet radhazi. E, qështja e parë është në lidhje me syfyrin. E, syfyrin, në gjuhën arabe është esuhur, es që është do të thotë ajo e, koha, është përshillim koha e, para namazit sabahut, kur besimtarët në ngrihen dhe hajnë ushqim, për qëtën, për të qenë do thotë përgatitur me agjëru ditën e e nesërme. ë vërtet do thotë kjo ky veprim apo syfyri është një nga gjërat që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka porositë dhe ka tregu se është do thotë ë ë një veprim që nuk du, nuk do të duhej besimtari të neglizhohej, të neglizhonte. Megjithse synet i fortë është mu ngrit njeriu do thotë në syfyr edhe me hunger syfyr, pra nuk është diçka obligative, Po e, nuk do duaj besimtarit të të jetë neglizhent për shkak se çush tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dallimin në mes të besimtarëve dhe njerëzve të tjerë jo besimtar kristianëve e të tjerëve të cilët agjerojnë apo në atë kohë kanë agjeruar ishte se muslimanët ngrihen në syfyr kurse ata jo. E, prandaj edhe për këtë kanë thënë ulemat qoftë edhe nëse besimtari nuk don me hanger, po ngrihet edhe e pin vetëm një gotë ujë, kjo mjafton vetëm për me dallu edhe për me qenë do thot ai momenti që që besimtari bën një lloj para përgatitje për ta filluar ditën e nesër me me axherim. në lidhje me me syfyrin, janë disa çështje Do thot për vlerën e e shpjeguam se pejgamberi sa selam edhe një hadith thot të saharu fa in fi suhur fi suhur baraka që bën i se më të vërtet për syfyr në syfyr do thot ka bereqet për besimtarët e kështu me radhë. ë dhe zakonisht do thot ka qen praktik e pejgamberit sa selam që si tregojnë sahabët që në përgjithësi që thirrën dy ezane dy ezane do thot për e, gjatë para do të thonë gjatë kohës namazit të sabahit. Ezani i parë është thirr para namazit të sabahit, jo vetëm gjatë Ramazanit, po edhe jashtë kohës Ramazanit që ka synu me ngrit njer, njerëzit jashtë kohës Ramazanit për më fal për më fal namaz natë. Kurse gjatë kohës Ramazanit ka qenë do të thotë synimi për njerëzit më ngrit edhe me me hangër syfyr. Si edhe për këtë me një hadith thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të thirë ezanin Bilali, se e zanin e pare ka thirë Bilali, radiallahu ta'la anhu, ka thonë ngrihuni dhe e, hani do thotë së Dhe kur të thirë ezanin zanin e, umu me këtumë, atëherë dijeni se e, e, është koha namazit sabahut dhe aty do thot duhet lihet e, e, ngrënja e syfyrit. E, në disa transmetime tjera tregojnë se ky personi i dytë se habiu i dytë um mektum E, e, i bën umi me këtum, ka qenë dhe thotë qërë, nuk ka pa. Edhe thuhet se kë nuk është ngrit, apo nuk, nuk, nuk e ka thirë e zanin, vetëm atërë kur e ka, i ka ndëgju njerëzit duke thonë asbaht, asbahat asbahat që oba sabah oba sabah do thot ka dal drita e sabahut do thot ka dal do thot mëngjesi për me fal namaz saban, sabah sabah atëherë ngrihej dhe e thirrte ezanin Dhe këto janë do thotë dy mom, dy ezane të cilat kanë qenë të njohura në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Janë disa çështje që mund të zgjerohemi në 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 problemin e syfyrit, mirëpo ndoshta në këtë rast është rregull të ndalemi në çështjen e As, asaj kohë që zakonisht në për takvimet e ne te ne pritet prej 18 minutave apo 20 minuta që është koha ndërmjet të ezanit të sabahut dhe kohës së lënjes së syfyrit. Ky sqarim masi është do thot një ders ku trajtohen çështjet dhe diskutohen nga aspekti do thot studimor dhe shkencor, është e nevojshme do të bëhet ky vlerësim se në kohën e pejgamberit sa selam nuk ka pas ndonjë uh, uh, kohë nuk është trajtuar do thotë një kohë e cila ka qenë nuk ka qenë as kohë e sabahut për me shumë me fal namaz sabahut apo me qenë do thotë mos me qenë kohë e syfyrit do të thonë një një far uh, distancë në mes të syfyrit dhe të sabahut nuk ka pas nuk ka qenë kohë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pse në një transmetim të saktë të praktikës se do thot se hapën kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka thënë se kur ka thirr ezani i sabahut ata kanë qendruar nuk, nuk janë lidhur me një herë në namaz do thot kanë pushu pak një kohë do thot që kur e ka vë vetë do thot një sahabi është përgjigj derisa mund të lexoj njeriu deri në 50 ajete do thot kanë qendruar 50 ajete mund të lexohen për afërsisht për 10 minuta ose pak më shumë aty do thot qendron dhe kjo kohë që kanë qëndru se pa e falë namazë sabahot, nuk kanë prit me qëllim që me hy koha namazë sabahot. Pastaj me falë namazë sabahot, po ka qenë praktik e shokve të Muhammedit, apo se habve dhe kone e pegamerë s.a.s. kryesisht që e, masi që të ka hy koha namazit, që të presin pak, si kur që ka qenë edhe në kone namazit të drekës, edhe në kone namazit të, të ikindisë, në kohën e namazit akşam ka qenë ajo koha pak më e shkurtë, megjithatë ka prit pak edhe namazën e yatsis njëjt. ë do thotë kjo praktikë te ne nuk është e njohur. Te ne zakonisht e dimë që si thirr ezani, nëse ka sunet falet suneti për 4-5 minuta, pastaj më një herë lidhemi në farz. Nëse është do thotë namazi akşamit më një herë pas ezanit, bilen në disa xhami nuk jepet ku as me lezu doan e ezanit më një herë fillohet do thotë me ikamet. Pra praktika e sahabëve, po pra edhe në shumë vende në botën islame sot tek arabët zakonisht bëjnë pritje. Do thotë e ndërmjet e zanit dhe i kametit ka një kohë që presin. N atë kohë, ose njerëzit falin synet, ose di që nuk ka abdes, e ka dëgju e zanin merë abdes para përgaditet, prezentën gjami, ose di kohë që kuran i lutet zotit e më kryesisht, kjo ka, kështu ka qenë praktika e, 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 e kohë në kohën e pegamerit sallallallisam. Dhe kjo kohë e cila përmendet 50 ajete që i ka i kanë lezu sabah gjatë kohës do thotë deri sa e kanë fal namazin e sabat apo ka dal Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me fal namazin e sabat ka qenë ajo kohë jo siç mund të supozoj dikush që kanë thënë se kjo intervali kohor pe 18 minuta apo 20 minuta që është te ne për me prit me fal namazin e sabat kjo kë, do thotë ky ezan kur ka thirr um me këtu mi nuk ka thirr vetëm se kur ka hyr koha e namazit ajo pritje ka qenë për njerëzit të marrin abdes të para përgatitjen për me hy, do thotë në farz ose ai ka qenë një kohë që njerëzit më fal sunetin e sabahut. Sunetin e sabahut. Kurse kjo ky interval kohor të cilin e presin te ne, as do thot nuk është vetëm në kohën tonë bashkore. Ka qenë edhe më herët, madje Ibn al-Hajeri gjatë komentimit të Buhariut do thotë në në gjuzin apo në vëllimin e 5 në faqen 102 e përmend thotë këtë praktik. Thot dhe me një fjalë do thot edhe i qorton ata besimtar që e bëjnë këtë praktik. Dhe thot se është përhapur tani do thot një praktik, flet do thot për atë kohën e atë kohë që njerëzit do thotë e, para ezanit të dytë ose jalla e zonë i hyrës namazit ta ta stopojnë veten nga ushqimi për një kohë me qëllim që të jenë më sigurt që nuk janë futur do të thotë në kohën e namazit sabahut, ë duke qenë duke ngrën. Edhe ai thotë se kjo është do të thotë një risi, një risi që do të duhej besimtari të largohej edhe mos ta pra praktikonte për faktin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka lënë do të në një hapësirë që apo ndonjë kohë që nuk që të konsiderohet e, që mos jetë as kohë e namazit sabahut, as kohë e namazit të as kohë e syfyrit por në atë moment që e ka dëgju e zanë në namazit e, të, nga umu, e, ibn umi me këtum, pe, e, musliman dhe thot e kanë lanë si fyrin edhe jënë drejtu në gjami për me falë namazin, e, jo për duke pritur, ashtu që ishka qenë, apo që është bër praktik të tekne, apo në disa vende në botën isame. Si do qofte ne kjo bëhet praktik, dhe themi se nëse flasim me muslimanë e thjeshtë dhe muslimanë e rëndom, duhet të kemi kujdes për arsye se kjo mund të krijojë, do thotë, paqartësi apo huti apo edhe ndoshta dikush thotë se na po të te kalim e kështu me radhë, po nëse ndodh besimtari në një rast që në në praktikën e tij, në shtëpinë e tij, kështu me radh, nëse ndodho thotë me ngranë, edhe pas atij afati që e ka caktuar, unë nuk mendoj do thotë se ai ka bënë një tejkalim, për arsye se përderisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka caktuar që koha e namazit, koha e syfirit është deri në momentin e ezanit të sabahut, atëherë kështu duhet të mbetet dhe kështu duhet të kthehemi dhe kështu duhet ta, ta për, përmirësojmë do të thotë këtë praktik e cila është përhapur tek muslimanët dekada madje edhe shekuj ashtu siç tregon shekuj me radh ashtu siç tregon do të thotë Ibn Hajeri në vlerësimet e tij dhe për këtë sqarim kanë bërë edhe dietar të duke filluar do të thotë edhe pe dietarëve të njohur që kemi dëgjuar për ta i sqarojnë që nuk do të ishte e drejtë që të bëhet kjo ndarje dhe ky interval kohor që tiet do thot një far intervali e, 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 neutral do thot as i kohë sabat, as i kohë sifyrit dhe këto vlerësime kanë bërë prej dietarëve sikurse që mund të jetë mund ta përmen Sheikh Muhammad ibn Uthaymini ibn Bazi, pastaj pediatarëve të tjerë, madje edhe Kardavi do thotë në një vler, nga vlerësimin e tij tërheq vërtetën se nuk do të ishte, praktik, t ishte t e drejtë ta bëjmë kët praktikë, dhe e drejta do të ishte t'i kthehemi pa praktikës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra këto ishin në përgjithësi çështjet të cilat kanë të bëjnë me e, syfyrin ka edhe edhe çështje tjera mirë po për shkak të kohës neve nuk do të Zgjerohemi më shumë, kalojm do thot në në çështjen e iftarit. Gjithashtu edhe iftari është do thot një simbol, një ë ë simbol i muslimanëve që para gjat ezanit e namazit të akşamit është ai momenti kur besimtari e e bën iftar, do thot e, e plotson një ditë të agjëruar dhe atë do thot duke e falendëruar Zotin e Madhërisëm e e prish apo do thot e, e bën iftarin e, e dhe kjo është do thot një nga momentet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ka porositur që njeriu do thot pak para iftarit të shpeshtoj lutjet e, të shpeshtoj lutjet për arsye se është moment ku Allahu i Madhërisëm e pranon duan. Po gjithashtu edhe prej normave apo adabeve të iftarit është ajo që besimtari mos ta vonoj do thot iftarin ashtu që mund ta bëj shprehi ndoshta dikush duke pretenduar se është do thot musliman i mirë që mos më ngron më një herë mas iftarit që më u që e ka plotsu ditën në atë moment që e nin e zanin e e, e në xhami në atë moment aty i lejohet apo është mirë më një herë ta prish dhe mos ta vonoj do thot prishjen e e e agjerimit për arsye se e, si që transmiton pejga e sasën, sa, në disa hadithe, ndërto, thot, e, e në një hadith kudësi, a habbu i badi i leje, a gjelu fitra, ku po thot pejgamberi pejgamberi sallallahu sa, në një hadith kutsi përcjell nga Allahu i Madhreshum se robrit më të dashur tek Unë ka thon Allahu i Madhreshum se robrit më të dashur tek Unë janë ata të cilët e, e ngutin e, iftarin, pra bëjnë iftar me njëherë dhe këtë hadith e transmeton Tirmidhiu dhe të tjerët. Thamë që prej adabe është me ba dua, do thot, gjatë iftarit, po gjithashtu edhe prej gjerave që porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është që ata njerëz se kanë mundësi dhe kanë mundësi ekonomike është për qëllim që tu japin iftar të afërmve apo atyre njerëzve të cilët janë nevojtar për arsye se çu shtot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ai njeri që i jep iftar një agjëruesi fiton shpërblimin e atij personi i cili ka agjëruar me një fjalë nëse ti bash se bep edhe i jep iftar një person i cili ka qenë agjërushëm, çka shpërblim që e ka fitu, do thot agjëruesi, çata e ki edhe ti, do thot të njëjtën, duke mos i mungu atij asnjë asnjë shpërblim, vetëm pse do thot i ke ofru që ai do thot ta të bëj iftar, do thot me me ushqimin që ti ja ke ofru. ë <clears throat> Kalojmë do thot në një në një pikë tjetër ato janë do thot e, po mundom do thot pak më shpejt me shku do thot në këtë çështje për për shkak të thot të plotësimit të të çështjeve në lidhje me agjerimin ajo është se tash do të flasim për disa veprime për të cilat disa prej besimtarëve ka mundësi që mendojnë që nuk lejohen për besimtarin gjatë kohës kur është agjërushëm Ajo është tek çështja e, e parë është domthon kur nëse ndodh besimtari mund ngrit në sabah duke qenë agjërushëm, duke qenë gjynyb të thot në sabat në Ramazanit, do të thot kur ai duhet me sen agjërushum u ngrit gjynyb. Me një fjalë nëse ai kara me fjet edhe en, enin e e zanin e sabahut dhe ai është gjynyb. Atëra a bën me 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 vazhdu namazin, me vazhdu at dit me agjërim apo jo? Ai e vazhdon at dit me agjërim, ngrihet, pastrohet, edhe e vazhdon të thot at dit me agjërim, për arsye se nuk është kusht që ai me fillu agjerimin duke qenë i pastër. Edhe nëse e bën këtë do thot me me qëllim, me një fjalë nëse është gjynyb, qohet do thot në syfyr, është gjynyb i papastër, han do thot syfyr, edhe nuk pastrohet derisa e nin e zanin e sabahut. Ai i llogaritet, domon në nëse e nis at dit duke qenë në atë formë, qoftë edhe me zgjedhjen e tij, nuk ka gjëna ashtu si vërtetohet edhe nga praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirpo nëse ndodh ai që me zonë gjumi, ma dje dhe me, me zonë dhe thot edhe namaz i sabahut, edhe ngrihet mas sabahut, duke qenë gjunyb, edhe pa falë namazin, a, a i lejot me vazhdu, a dit me agjerim, themi edhe në këtë rast, është agjerimi i ti është i plot, dhe nuk ka ndë një, dhe një te i kalim, për sa a i nuk e ka ba këtë nga neglizhenca për shkak do të thotë se ka dëgju e zanin e kështu me radh apo s'ka mujt më ngrit, ngrihet do thotë pastrohet e fal sabahun në atë moment do thotë që pastrohet dhe e vazhdon atë ditë me agjerim dhe në këtë nuk ka diçka do thotë që e nënvlerëson agjerimin e përgjithësi. Pastaj në këtë çështje bën një, pjesë njëjt e njëjtë edhe gruaja që është lehon apo është do thotë me menstruacione. Nëse ajo pastrohet gjatë natës, do thot pastrohet me një fjalë nuk sheh më xhak, mirë po nuk është pastruar, nuk ka marr gusull, edhe thirr ezani i sabahut, asaj i lejohet me fillu agjerimin duke qenë çashtu, përderisa është pastruar, po nuk ka marr gusull. Ai keni parasysh. Edhe e fillon do më është një sikurse gjynyvë. Kjo është dhe do të thotë çështja e, di, e dytë. Çështja e tretë në në çështjen e pastrimit të gojës, se pak më herët dikur njëri nga ju bëri pyetje se nëse ndodh që gjatë kohës kur jemi agjëruar shumë me me shpërla gojën, jo për vetëm për abdes, po kështu thjesht në tërë të goja dhe dojmë me me e shpërla, nuk ka të keq, e lejohet, por duhet me pas kujdes që gjatë pastrimit, mos me sin pastrimi e, atë mas, që diçka të deportoj në brendësitë e trupit ton, për arsye se në këtë na ka tërheq vërejtën pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, qoftë gjat gusullit, qoftë gjat abdesit, qoftë edhe gjat pastrimit të gojës në përgjithësi, pavarësisht edhe nëse nuk jemi duke marr gusull apo apo abdes. Pastaj prej gjërave që i lejohet personit i cili është agjëruar është edhe hyrja në banjë edhe pastrimi qoftë edhe vetëm për për me u fladit si themi ne, nuk ka gjë dhe nuk ka ndales nëse ai pastrohet. Për arsye se gjatë pastrimit ai edhe nëse futet në bazen apo në në lum e kështu me radh, këto gjëra nuk e prishin abdesin, por duhet të ketë kujdes gjatë futjes në bazen apo në lum që mos Tjetë të jetë do të e, i kujdesshëm që gjatë shytjes e kështu me radh, gjatë zhytjes të ketë kujdes që mos depërtoj diçka në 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 gojë pasaj që ajo të shkojë në brancitë të trupit. Por si veprim nuk ka gjë të Gjithashtu nuk ka të keqe edhe nëse ai ballavaçohet me me nxehtësi të madhe po sa shërës tash në konë tonë, kur është të thotë merë Ramazani në një vapë të madhe, edhe e vendos diçka mbi kokë, qoftë i hudh ujë apo vendos do të thotë diçka në një e, e peshkir apo diçka do të thotë të lagur në trup ose merr hijen ose vladitën do të thotë me ndonjë vladitçe që i hudh ujë e kështu me radh, të gjitha këto nuk janë nuk kanë do të thonë ndonjë ndalesë dhe nuk ka gjë të keqe për arsye se këto jo nuk janë veprime që e prishin agjerimin e në në këtë do thot në gjërat të cilat i lejohet axjerusi është edhe ajo çka e përmendëm do thot e, në në një nga orët e mëhershme ë puthja ose ë ti afrohat grua së saj qoftë me përgdhelje e prekje e kështu me radhë edhe këto gjëra nuk janë prej gjëra që i prishin abdesin që e prishin axjerimin megjithse nëse është nga ata të cilat mund të ndikohet shpejt është martuar do thot rishtazi apo është person i moshës se re do thotë është shumë i ri dhe mund të ndikohet shpejt atëherë ti largohet këtyre gjërave do të ishte më e drejtë për shkak të thotë mos më ekspozu veten e tij do thotë në ndonjë rrezik të këtill. Për gjërave që i lejohet gjithashtu ulemat kanë përmend edhe çështjen e grave zakonisht kur i përgatitin ushqimet, nëse janë në dyshim nuk e dinë se a kanë hudh krip sa duhet apo kanë hudh do thotë tepër krip e kështu me radh, nëse në këtë situatë ata marrin do thotë një një lug dhe fusin gojë e shijojnë atë pastaj prap e nxjerrin atë do thotë nga nga goja, kjo nuk e prish agjerimin ë duke pas duke pas marr parasysh do thot kujdesin që duhet ta ketë gruaja në këtë rast. Pastaj gjithashtu i lejohet gruas apo njerëzve në përgjithësi muslimanëve që në gjatë kohës kur janë agjëruar të marr do thot parfumeve të ndryshme, lules, edhe këto gjëra nuk e prishin agjerimin ashtu siç mendojnë disa, posa që disa më të vjetër që marrja e erë lules apo parfumeve e kështu, këto do thot e i e prishin agjerimin. Pastaj ë prej gjërave që gjithashtu nuk e prishin agjerimin është edhe kush, edhe nëse njeriu han ose pin diçka nga harresa, siç kemi sqaruar do thot javën e kaluar. Në përgjithësi këto janë do të thotë gjërat e të cilat nuk e prishin agjërimin. Tash kalojmë do të thotë në e, në çështjen e kompenzimit, kompenzimit do të thot apo kadas edhe kefaretit. Ë në përgjithësi në çështjen e kompenzimit apo kazas e, e Ramazanit, kur kemi fol atë tek persona të cilat janë ars arsyetuar për lëndjen e agjerimit, kemi përmend edhe dispozitën e tyre, më atoher kur kemi fol aty. Tash do ti disa gjëra dhe do ti ripërsërisin, kurse aty ku ka nevojë do të thotë të zgjerohemi pak më shumë, do të, të zgjerohemi pak më shumë. Pra, e, agjerimin duhet ta kompenzojmë ashpari i smuri i cili shërohet pastaj duhet ta kompenzoj udhtari, duhet ta kompenzoj gruaja me menstruacione, gruaja lehon dhe gruaja që është shtatzën apo gjithëdhënësja. Të gjitha këto jënë të obligumë apo lirohen nga agjerimi në atë kohë kur kanë qenë dhe tëtë të të në ato rëthana, mirë po, kur të kaloj agjerimi dhe ata të te i këto rëthana, ata obligohen që mi bë kaza ditë për ditë ato ditë të cilat nuk i kanë agjëruar. Për të smurin kemi sqaruar se ka dy rrethana. Rrethana e parë nëse smundja është e përhershme apo smundja është e shërueshme, atëre ai person agjëron atë moment që e, lirohet e, me një fjalë do thotë ka lënë koha agjërimit shërohet atëherë ai obligohet me agjëru do thotë atëherë kur ka mundësi kurse për kohën se kur e ka afatin për me për me kompenzuar atë ditë, ato ditë të pa axjeruara, themi se koha është e gjatë. Nuk është i obliguar më një herë se mos Ramazani vjen shevale, a. Ja? Nuk është i obliguar më një herë muin e arshëm me axjeru, i lejohet ta kompenzojë atë deri në Ramazanin e arshëm. Do thotë i kanë 19 muaj në dispozicion. Nëse e vonon qoftë edhe nga neglizhenca, nuk ka gjëna nuk ka gjina për arsye se e ka afatin dhe deri në atë moment që vjen Ramazan i arshëm nëse aj e len kompenzimin atëher ati i lejot. Gjithashtu i lejot edhe nëse, nëse e shtyn kompenzimin për dimrit për shambull, nëse është kohë e verës, edhe thot nuk po agjeroj tani, po agjeroj dhe thot atëherë kur bahat koha pak e, zvoglod, e, e, natës apo e ditës, atëherë nuk ka gjina edhe nëse, nëse agjeron në këtë formë. Edhe nëse agjeron do thot në fund form, në formë të shkëputur ditët e pa agjëruara, edhe në këtë nuk ka gjë të keqe, megjithse në tërë kët, nëse ai do thot e, e lan do thot kazan po e lan borxhin si themi ne sa më herët dhe sa më shpejt a, për të është do të thotë më mirë dhe nuk ka dyshim se ka më së Mirë, po ne po flasim për limitet e, deri kur ati i lejohet. Nëse ndodh ai mos me agjëru Ramazanin apo ditët e lana të Ramazanit derisa e zen Ramazani i ardhshëm për rastin që i lejohet me shty deri në Ramazanin e ardhshëm kemi disa citate ndërto është thënia e Aishës radhiyallahu ta'ala anha se ajo thoshte se kisha do thot ditë të pa agjëruara të Ramazanit dhe nuk arrija të agjëroja ato deri në Shaban. Shabani është muji pak para Ramazanit, do dhe muji i fundit që pas ti vjen Ramazani. Dhe nga kjo praktik vrem se nuk ishte diska e qortume që kjo të shtyhej, qofte dhe pa arsye. Kurse nëse ndodhë mos me agjëru edhe me të nëzan Ramazani jarëshëm, atëre këtu... Uh, në nënkuptohet se ky ka kalu afatin e para par. Dhe nëse këtë e bën me arsye, atë nuk ka gjëna. Me një fjalë, nëse ai ka shen ismur në Ramazan, edhe ka lënë ditë pa agjëruara, edhe pastaj ë ka kalu Ramazani, ka ardhur muji i Shevali dhe Dhulqa'da dhul, dhul, dhul Hijja e kështu me radh, po gjatë tërë kësaj kohe nuk e kanë di vetën mirë ose shërimi i tij ka qenë i pjesërisëm, Dhe kështu që nuk ka gjetë ndonjë situatë, qoftë edhe nëse ndoshta dikur e ka ndi vetën mirë, po me herë ka vazhdu, ose ka, është balavacu me ndonjë smundje tjetër, me një fjalë nuk ka pas dhe një kohë të rehatshme kur ka mundësi me ba kompenzimin. Dhe e ka ndzanë Ramazani arshëm, atërre ajë qka bënë, ajë nëse ka mundësi me agjeru atë Ramazan të, të, të radhës e agjeron dhe ato dit e lana të pa agjeruara i agjeron mas Ramazanit dhe në këtë inshallah nuk ka gjina. Për arsuje se Allah nuk e ngarkon besimtarin me as ma shumë se që ka mundësi ta përbalaj. Mirë po nëse këtë e ka ban nga neglijenca dhe nuk ka agjeru një mëllët muaj dhe ka qeni shëndosh, ka, ka pos mundësi me agjeru dhe e ka nëzën Ramazan e arshëm, atëre kë person ka ba të i kalim dhe si pas mendimit e disa djetarve thonjë se kë obligohet që ta bëj kompenzimin dit për dit, po gjithashtu edhe të bëj kefaret, të thot të bëj të shpaguaj për ato mos për ato mos agjerim që të jap të paguaj fitje do thot për çdo ditë të paagjeruar të ushqej do thot të varfër. Dhe ky është mendim që e kanë zgjedh disa dietar, disa dietar, Mirë po mendimi i saktë, disa dietar prej tyre në dietarët e mëdhëvit Hanefi me me dhëvit Hambeli thonë do të thotë që obligohet edhe me kaza edhe me shpagim. Kurse e, e, mendimi tjetër është zgjedhja e Hanefive e, Imam Buhariu gjithashtu e kupton se e përzgjedh këtë mendim ose ky obligohet me kaza, mirë po nuk obligohet me kefaret, edhe pse trajtohet se ka bëte i kalim dhe ka gjëna po jo do thot mund ngarku edhe me këferet dhe pa pa u futur do thot në elaborime nën kuptohet se kjo është do thot mendimi më i drejtë. Nëse personi i smur vuan do thot nga smundjet kronike që nuk ka mundësi me me ushëru ose është ka arritë muslimani pleqërin e thell. Atë the, kemi thon atje kur kemi fol se ky njeri obligohet që lirohet nga agjerimi dhe në vend të agjerimit bën shpagim, do thot fitje për çdo ditë të pa paagjëruar ushqen do thot një të varfër me një ushqim do thot ditor, do thot një shujt, nëse don do thot mund të jep do thot një e, një sasi për të ushqimin prej 1 kg e gjys deri në 2 kg ose të tafir apo t të, të bëj ushqim vetë përgatis ushqim dhe të thirr do thotë të varfërit apo të bëj pagesën e ushqimit në në ndonjë vend ku përgatitet ushqimi restorant e kështu me radhë dhe t'u jap ushqim të varfërve dhe këtoin do thotë mundësit e shpagimit a lejohet do thotë që shpagimi të bëhet me parë apo jo është tem diskutimi tek uditori i bashkëqendrës dhe ka prej dietarëve që thonë se lejohet sikur se fitrat që lejohet midon dhon do thot me parë, e lejohet do thot edhe këtë me vaj do thot shpagimin me parë, por e drejta do të ishte, ishte që për besimtarin ta bëj shpagimin me ushqim, për arsye se në citate shumë qartë vër, vërehet se qëllimi do thot është që bëhet pagesa me ushqim. Pra, e, këto ishin në lidhje me me shpagimin. Edhe tek Uh, udhëtari vlen e njëta që e cekën pak më herët, është i lirë dhe thë të bëj kompenzimin atër kur ka mundësi dhe në atë moment nëse nuk i lejo dhe thë të qëllimisht të avonoj dhe të agjerimin dherin në Ramazanin e në arshëm se në këtë rast aj balavacot edhe me, me ndales. Uh, kalojmë dhe thë të në, në qështjen e kefaretit, apo po s'arëm do të thotë edhe çështjen e apopikën, nëse besimtari e, ka ka ditë pa të Ramazanit dhe caktohet që të vdes, të shkojë nga kjo jetë dhe i mbesin ditët e pa ajeruar të Ramazanit. Mund do të thotë që ka qenë ismur gjatë Ramazanit ose ka qenë në umthem gjatë Ramazanit, edhe kur ka kaluar Ramazani nuk ka ajeruar edhe ka vdeq edhe ka mbet për shembull 10 ditë, 5 ditë pa agjëruar, atëherë çfarë të bëhet? E disa ditët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregojnë se i dërguar i Allahut ka thënë se nëse vdes njeriu dhe ka uh, ditë pa agjëruar atë Ramazanit, atëherë atë agjërim mund ta bëjë do të thotë përgjësi i tij apo i afërmi i tij. Këtë rast mund të shkojë babai, djali, gruaja e kështu me radhë fëmia ka ka mundësi të thotë me agjëru për të dhe me kompenzu atë agjërim do thotë dikush tjetër në vend të tij. Dhe kjo vërtetohet në disa hadithe të pejgamberit sa selam, megjithse te ulemat e medhhebeve ka dallim. Për shembull te dietarët e medhhebit Hanefi thonë se nëse është në pyetje kazaja e Ramazanit, atë nuk lejohet me bë me bë kazo dikush tjetër për të, përveç nëse ka agjërimi është për për agjërimin nadhër, agjerimin e zotum, atër në këtë rast e lejojnë. Kurse agjerimin e Ramazanit nuk e lejojnë, dhe thojnë në këtë ras a i duhet me pagu fidje, për zdo ti të thotë përgjegjësi, ose i afrëm i ti, apo nga pasuria e ti që ka lanë, dhe thotë rashëgimi, në zirë dhe thotë fidje, dhe pagu e dhe thotë a i ato ditë të cilat nuk i ka agjeru, ashtu si që pagu e në borqet e ndryshme që mund t'i ketë. Mirë po hadithi është i përgjëshëm, do thot, se e, i lejo, do thot, me agjeru edhe e ditët e, e, e Ramazanit dhe kjo do të ishte më e drejtë edhe ka prej ulemave që kanë thonë ajo ka të drejtën e zgjedhjes ose të agjëroj i afërmi i tij ose të bëj shpagimin do thot quoft nga pasuria e, e të vdekurit apo nga pasuria e të afërmve në përgjithësi. Ka mbetë do thot edhe çështja e kefaretit. Kefareti në gjuhën qëllimi është do thot shpagim, do thot është diçka që njeriu ë me një fjalë do thot paguan një një lloj dënimi, një lloj shtese për shkak thot, të thotë të, një tej që e ka bë. ë kemi lloje të kefareteve të ndryshme, sikurse kefareti kur njeriu betohet dhe e thën premtimin e tij, do thot e shkel premtimin e tij apo kefareti kur besimtari do thot e, e vran një njeri pa qëllim, do thot nga nga do thot pa qëllim ka kefaret apo kefareti nëse njeriu do thot i thonë do thot kefaret u dhihar nëse njeriu do thot e quan gruan e e ti do thot me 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 emrin se je sikurse shpinën e ki do thot sikurse shpinën e nanës tëme e kështu me radh me një fjalë e bën një lloj përgjasimi do thot me nanën e e e e, e ti E kështu me radhë kemi llojet e ndryshme të kefareteve. Nuk kemi kohë të zgjerohemi dhe të sqarojmë për arsye se për këtë nevojitet ndoshta disa orë të sqarohen të gjitha dhe radhitja e kështu me radhë, po do të fokusohemi në kefaretin e agjerimit. Dhe kryesisht është për qëllim do thotë nëse besimtari e prish agjerimin me marrëdhënie intime me gruan e me gruan do thotë e tij. Atëherë në këtë rast ai detyrimisht obligohet me e pagu, do thot, kraz e, eh, prishje se ati agjërimi, që aj obligohet me kompenzu atë dit për shkak të prishjes, aj obligohet edhe me disa eh, gjëra shtes që jënë në një formë si denim për të, pse e ka shkel, do thot, një një adhurim të Zotit madhreshëm me veprimin e marrëdhënieve intime me gruan e tij. Dhe neve ju kujtohet ë eh, eh, do të një nga në një nga mësimet e kaluara kemi shpjeguar se si ka ndodhur në një rast në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i dërguar i të ka qenë në, në një vend dhe ka ardhur një njeri dhe ka thonë helektu, jam shkatrur se kam bë marrëdhënie me gruan e, e, kur ka qenë i agjërushëm, do thotë gjatë kohës së Ramazanit. Atëher pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëron me tri gjëra si shpagim. E para ishte çka? Me liru një rob. E dyta është me agjëru 60 ditë, do thot 2 muaj një pas një, do thot pa ndërprerje, dhe e treta ishte, nëse s'ka mundësi, e treta ishte çka me ushqy gjardha të varfër. Dhe këto kjo është domethënë ajo shpagimi. Tash kemi disa disa dispozita në apo disa çështje që ndërlidhen me shpagimin. E para, ajo këto ë ë tri tri gjëra që besimtari ta zgjedh cilin do, apo duhet patjetër të parën, nëse nuk ka mundësi të parën, atëherë dytën, nëse nuk ka mundësi dytën, atëherë tretën. Themi se këto nuk janë nuk është e drejtë e zgjedhjes të besimtarit ta bëj cilën do, ashtu si është në disa kefaret të tjera, mirë po patjetër duhet me zgjedh njërin nga Patjetër duhet me zgjedh të parën, nëse nuk ka mundësi të parën, atëherë dytën, nëse nuk ka mundësi dytën, atëherë tretën. Nëse nuk ka mundësi asnjërin nga këto, atëherë ai lirohet lirohet ashtu siç ka për, është përmendur në rastin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte çështja e parë. Çështja e dytë, në këtë kefaret a obligohet vetëm burri apo obligohet edhe gruaja? Do thotë me me bash a duhet do thotë të dy ta bëjnë shpagimin, për arsye se në rastin konkret të dy e prishin agjerimin, edhe gruaja edhe burri. Po obligo a obligohen të dy ta ta bëjnë kefaretin apo nuk obligohen? themi se ka debat në mesin e ulemave, djetarët, posa qështë djetarët e me dhejbit hanefi, thonë, fillimisht ata pajtojnë që nëse kjo ndodhë pa dëshiren e gruas, pa dëshiren e gruas, dhe thotë me një fjalë asaj i imponohet, dhe nuk është e drejt e zgjedhje se saj, dhe me një fjalë dhe thotë, nuk mund të ikë, do thotë ti refuzoj e, e, insistimit të të burrit, atë në këtë rast ajo nuk obligohet për kefaret, vetëm se ta bëj shpagim apo ta agjëroj atë ditë të ditë të lën apo të prishur të agjërimit. Mirë po nëse këtë e bën me zgjedhjen e saj, me një fjalë edhe ajo ndikon që vi, dhothat, deri të vi, do thotë deri te kjo prishje e, i thonë në gjuhën arabe al-mar al-mutawi'a që gruaja me vezgjedhjen e saj do thot pranon të futet të thot në këtë ndalesë, atëre dietarët e mëdhëvit Hanefi dhe Malikit janë të mendimit se ky për gruaja gjithashtu së bashku me burrin duhet të bëj shpagimin njëjtë sikur se burri edhe gruaja për arsye se të dytë janë pjesëmarrës do thot në këtë gjinah dhe në këtë prishja dhe të dy obligohen njëjtë kurse dietarët e, e të tjerë thonë se nuk obligohet me shpagim, me shpagim gruaja dhe mjafton një shpagim për të dytë. Mjafton një shpagim për të dytë, duke u nisur nga fakti i porosisë së pejgamberit sallallahu alajhi që nuk e ka porosit e, këtë burrë që të bëjë të njëjtën, do thotë, ta bëjë të, të njëjtën edhe gruaja e saj. Kurse dietarët e medhhebit të parë thonë se kjo nuk kuptohet, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka bë, do thotë këtë vërejtje, mirë po secili person do thotë duhet të obligohet në një formë. Sidoqoftë debati është i gjerë dhe themi se ndoshta ë më e, e drejtë është ajo të themi se kjo e, të dytë do thot edhe gruaja edhe burri të obligohen do thot me një kefaret e jo do thot të obligohen e, e dytë do thot me dy kefarete. Kjo është do thot çështja e dytë. Çështja e tretë jat agjerimit nëse e, personi zgjedh do thot agjerimin nuk ka mundësi me pagurovën ashtu siç është koha bashkëkorë tani dhe zgjedh dhe e bën do thot agjerimin atëherë tham se obligohet me agjeru një pas një ditët dhe, dhe nëse ndodh për shembull një ditë mos me agjeru atëherë ai duhet me fillu agjerimin prej zeros me një fjalë nëse ka agjeru 10 ditë dhe ka bën jetë me agjeru kefaretin dhe mas 10 ditë lodhët, edhe thotë jo s'po agjëroj nesër dhe e lën, atëherë për me fillu kefaretin duhet prapë me fillu nga zeroja, nga dita e parë. E kuptuat? Dhe kjo është domosdoshmë agjërimi i 2 muajve rresht. Mirë pa nëse ndodhë që të balavashot besimtari gjatë fillimit agjërimit me ndonjë ditë ku nuk i lejohet agjerimi. Sikur që mund tjetë të thotë dita e bajramit me ra, atëre a lirohet, a duhet do thot me e, me agjëru at dit apo duhet me lan at dit dhe ajo lanja e bën që atë me ri, rinis do thot prap ke faretin, themi se nëse shkaku i lanjes së agjërimit nga ky person është për shkak legjitim, sikur që mund të jetë do thotë Bajrami apo mund të jetë do thotë diçka tjetër, atëra ai lejohet me lidh, po në atë moment që largohet do thotë ai ajo arsye ai aj duhet do thotë ta filloj apo ta vazhdoj agjerimin. Dhe ajo shkëputje, o shkëputje do thotë e legjitime. Mirë po nëse e bën shkëputjen pa arsye, atëra obligohet me rifillu do thotë agjerimin prej ditës së parë. Çështja e, e, 4 apo 5 në lidhje me kefaretin ka të bëjë me a është e veçantë do thotë kefareti vetëm për prishjen e agjërimit me marrëdhënie intime ashiqare apo e, kjo prishje nëse ndodh besimtari qoftë edhe e, e, me ushqim, me pirje, me diçka tjetër dhe e bën prishjen qëllimisht, A, a duhet të paguish kefaret edhe për këto arsye apo jo? Themi se edhe në këtë çështje ka debat ulemat. Me një fjalë, kurse ata kryesisht pajtohen në çështjen se nëse ndodh do thotë marrëdhënia ashiqare, edhe nëse nuk ndodh, edhe nëse nuk ndodh ejakulimi, obligohet do thotë për për kefaret. A e keni parasysh? Edhe nëse nuk ndodh ejakulimi, obligohet për kefaret. Mirë po nëse ndodh, do thot, ejakulimi, me një shalë nëse ndodh e jakulimi pa mardhanja ashqyqare, atër në mënë këtë ka, ka mosfajtim të ulemat, ashtu si ka mosfajtim nëse e prish agjerimin besimtari me, me ushqim, do thot, me uj, ose me diqka, qëllimisht, do thot, nuk do në me agjeru atë dit, atër e djetartë e me dhejbit hanefi edhe maliki, thonë se kjo është e njëjtë si kur me prish, do thot, me mardhanja e, intime. Për arsuj se aj ka, ka ba te i kalim te i kalim do thot të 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 agjërimit dhe të të këtij adhurimi dhe qëllimisht do thot e ka bë prishjen dhe ky nuk duhet nuk duhet të të obligohet vetëm me kazan e asaj dite, po detyrimisht duhet të obligohet edhe me edhe me shpagim të kefaretit sikurse personi që është do thot me ë marrdhënie. Pse bëjnë analogji do thot me kët, do thonë është e njëjtë, prish janë ndodh dhe prandaj ai obligohet. Kurse dietarët e, e mëdhëpit Shafi edhe Hambeli thonë se jo, nëse prish janë ndodh me diçka tjetër jashtë, do thot asaj që është përmend në hadith, atëherë ai nuk obligohet me kefaret nuk obligohet me kefaret dhe fokusohen apo kufizohen me citatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe thoin analogjia që kanë bërë këta dietar hanefit edhe malikit, është analogji me dalim, do thot, kjas me alfarik, për arsye se thojnë, e, e, prishja agjerimit që ndodhë, do thot, me mardhanje, dalon, do thot, nëse prishet, do thot, me, me ushqim apo me pije për arsye se nxitja për marrëdhani është domon tjetër epshi është diçka tjetër për marrëdhani e kështu me radhë, sikurse që mund të jetë do thot nevoja apo epshi do thot për për ushqim dhe pije. Prandaj e bëjnë do thot këtë dalim dhe është një debat i gjerë tek ulemat pa u futur në elaborime e kështu me radhë, themi se e drejta është që të bëhet dallim. Përveç një ars, një rasti, nëse besimtari qëllimisht e prish agjerimin me ushqim, me qëllim të kryrje se mardhanjeve, atëherë në këtë rast e drejta është që ajtë të ngarkohet me kefaret për arsujë se qëlimi i ti është me bo hile për me arritë dhe thot të synimi i ti. Pra këto ishin në përgjësi qështjet që ndërlidhen me kefaretin dhe me agjerimin në përgjësi, Uh, uh, inshallah orën e ardhshme vazhdojmë me agjerimet uh, vullnetare apo synete apo të them më mirë rreth llojeve të agjerimit në përgjithësi wa sallallahu ala nabina muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecma'in allah i shpërbleft wa qur rabbi zidni ilma